Cilësu një femër veç prej moralit. Me thonë, ti ke pas gra shumë të sjellshme, shumë të edukume, që ndoshta kanë qenë divorcume, edhe aja gru ka mbet e ve deri sa ka vdek, se ka marrë kurkush ato. Edhe me thonë, është shumë keq. Edhe sot që po divorcohen, një shumë shoqe, shumë gra, që janë pika e grus, po i ka qëllu burri që si budale, edhe tash aja me mbet të jetën, pa e gjetën edhe një tjetër fat jetës, me ndërtu një partner jetën prej njëjtë. fillimit, është shumë keq ashtu. Më përkujtove diçka veç që për gra që janë me të veja, traditë e keq është e na shumë, ky zotnia din se pas ka babën të vjetër, i ka dek vllau edhe ka kthy kunati gruan e vllaut. Po, kjo është e tmerrshme. Ajo është e tmerrshme, ajo është tradita më e keqe dhe ajo do të më çrënjos është. A përshë që i kemi edhe do të këqija, se në fillim thatë veç të mira Jo, janë. jo, ajo që për ata deshta Por atë kohë, me unë cek po që është pyetje shumë në Sepse traditë. traditë, ndoshta edhe gjatë Shumë. bisedës na bin mend shumë gjona që Por atë kohë dhe unë, kom thonë, si jam koni pajtimit, donë shumë e rëndë, tash me menu është shumë keq. Po dhe veç menja më të shkuë zër me batë. Po një kom vetë shumë dëmat më shumë, në atë kohë ka kushtu dasma, edhe i kanë mbledhë me pare në atë vakt, edhe i kanë rru, apo kupton? Tash kur i ka dek.